qatë fest, dhe me thonë gjithë që në maska ndryshme, po me neve, aden, si thmi, na delshin për para me ato maska neve, në u do kësi interesant. Mi po tani dikur e kuptu me, morë, aden, e dishëm që është ajo, ajo në svegëshin edhe në shkollë, që është një qaj që ushin ata, edhe shtu dishin, por nuk në asin. Kanë pas atë velikdoni, thëshin, ku në bishin edhe vo, larme, zine, e tani me që ato vo, për shingjerë, se ajo është dikon para shingjerëgjit një 2-3 javë, që i bëhet tani me që ato vo, në unat në qitëshin, në ujin, që atëre nuk imi pas banjo, ku të dijoni me kusia, e thëshin, me tasa, me e jetë qitëshin do asit, thëshin për shnet, në la me që ato, adin, me që ato vo.